Në mediat tuaj pak ditë më parë, unë kam referuar që sistemi i drejtësisë në Shqipëri ka nevojë urgjente për të ndërhyrë. Nuk është çështje politike, nuk është qendrim politik, por koha po na jep të drejtë që është masakruar sistemi i drejtësisë në moton për të vendosur drejtësi të pavarur. Kemi shkatëruar institucionet e drejtësisë, keni parë se si shkallë pas shkallë janë dhënë vendime antikushtetuese, antiligjore dhe në interes të partive politike. U desh të shkoj në Strasburg, u desh të fitoj Trumpi, po, u desh të fitoj Trumpi, mos ju duket çudi askujt, është energjia e cila ka dhënë fitoria e Trumpit që ju pa që u shkatrua edhe qeveria në Gjermani. Edhe atje me i herë, por këtu ndoshta për shkak të kapje shumë institucione do vi pak më vonesë. Është energji ajo që administrata e re po lufton me pa u futur akoma në institucione, me forcë të madhe të gjitha institucionet të cilat janë kapur nga deep state-i, është një lloj mënyre, mekanizmi i cili përfshin të gjitha institucionet, biznesin, gjyqësorin, policinë dhe hetimet. Pra,